Fitore mës, fitore mës e meritu me pes, unë e përroj, do dhe në edhe pse jo peja që ishte deri para kupës themi, të Kosovës. Luajtën mirë me 2-3 lojtarë, kysis është Berisha, Felsi që kanë përforcimi ja, i radhës, shu që unë i përgëzoj për këtë lojtë. Ne definitivisht nuk ishin ardhë për të lojtë dhe për të fitu, shu që ja uroj për mës pari fitoren, por kisha diçka kundrejt, po themi, arbitrimit, arbitri Kosovës, nuk e di, është gjunaf që drejton në një ligë unike. Sa i arbitrojme në i ligë për qartëse, ose nuk e di qëfar ligë, sepse komunikime është, si ku me qenë, i kufinit, po i kufinit ande, nuk e kufinit këte nga imit tanë, të më thë. Nuk e di pse, me gjitha të zjedhë ati, unë nuk i përgjithsoj gjithë, a i është individ dhe mban vetën e vetë, mban përgjithsi për vetën e vetë. Që shumë, dështë ata seka këtë, më vjen keqë që po e cekë, po më dështë me bëku.